mirë na erdhi rada që ta marrim fjalën. Të nderuar qytetar, instituti pyetje deputetësh në këtë parlament nuk funksionon që moti, ka humbur kuptimin sepse ekziston. Mirë po, si do qoftë, ne deputetët e Partisë Demokratike Shqiptare këta hapsirat të parlamentit i shfrytëzojmë për të zbardhur të vërtetat e hidhur shqiptarve. Për të treguar se nga buron kjo e keqe që i përcjellë shqiptarët vite me radhë. Pre nga vjen kjo padrejtësi që u bëhet shqiptarve, pre nga buron diskriminimi që u bëhet shqiptarve dhe kjo fatkeqësi që na përcjellë. Të nderuar qytetar, fatkeqësia e shqiptarve fillon pikërisht nga kjo sallë, prej këtu. Prej këta deputet të BDI-s që për momentin derisa ne flasim nuk janë prezent në sallë. As deputetet e as pjesëtarët e qeveris, kuadre BDI-s. As një minister, as një zavendës minister, që tregon se shqetësim dhe preokupim më të madh kanë për procedurat, për normat ligjore të këtij parlamenti dhe imazhi i këtij parlamenti se sa të shqetësohen për shqiptarët dhe jetën e tyre. Them se e keqja buron prej këtu sepse ata janë 20 deputet dhe ata me votën e tyre, me aminin e tyre kalojnë se cilin liqë, se cilin projekt anti-shqiptar. Pa bërë asë një përpjekje më të vogël që të parandalojnë që mos të realizohet një projekt kundër shqiptarve. Si do qoftë, ne kemi dilem me të vërtet të madhe se kujt duhet sot të parashtrojmë pyetje. Cilit ministr apo zëvendës ministrit BDI-s mund t'i parashtrojmë pyetje? Zëvendës kryeministrit për çështje evropiane, një digaster që ka përjetuar një debakër përsa kohë që BDI e udhëheq këtë digaster. Proceset eurointegruese jo që stagnuan, por për çdo ditë me hapa të përshpejtuara na largon nga rruga evropiane. Në largon nga diskursi euroatlantik, duke u ambyll qytetarve perspektivën. Dhe kush përson këtu më shumë, natyrisht që shqiptarët, sepse në Maqedoni, nëse qytetari Maqedonas është i goditur një herë, qytetari shqiptar është i goditur dy herë, tre herë më shumë se qytetari Maqedonas, sepse papunësia të shqiptarët është më e madhe, janë më të shtypur ekonomikisht, politikisht, në aspekt social, gjitha aspekte. Cilin ministër BDI-s të pyesim, apo t'i parashtrojmë pyetje, ministrit arsimit t'i parashtrojmë pyetje? Ai, bashkë me shokët e ti, para ati që ishin, që shkatruan arsimin Shqip. Për fëmijë shqiptar nuk ka libra shkolla të nderuar qytetar. Tekstet që janë në ato libra janë jashtëzakonisht fyese, ofenduese për shqiptarët, degraduese. Dhe me ata libra u servohen fëmijëve tanë që të mësojnë historinë e rreshme mbi kombin e tyre, mbi preardhjen e tyre. Atë ministër ta pyesim. Ta pyesim ministrin e arsimit që nuk u siguron infrastrukturë shkollore fëmijëve shqiptarë. Ta pyesim ministrin e arsimit se pse lejon që Universitetit e Tovës të rangohet aq ullët, larë, mendoj ullët në listat të universiteteve, dhe lejon që të sjell një ligjë ku do të punësohen 100 studentët më të mirë, ndërko që e dim se UT-ja është e ranguar shumë ullët dhe studentët e Universitetit e Tovës e ndepa mbaruar fakultetin e din se si do të kenë fatin, nuk do të kenë përparësi
për punësim. Sepse prioritet do të kenë studentët të cilët vinë nga universitetet që janë të ranguar më lartë. Këtë ministër të arsimit, këti i parashtrojmë pyetje dhe të presim përgjigje. Nuk mund presim përgjigje për një njeriu që nuk ka kompetenca për asgjë, por është vetëm një dekor. Shkojmë me radhë. Ta pyesim zëvendës ministrin e finansave të BDI-s, i cili nuk lodhet duke i përsëritur frazën apo fjalinë e thjesht amandamenti nuk pranohet ndaj secilës kërkesë të Partisë Demokratike Shqiptare, që nuk janë kërkesat të Partisë Demokratike Shqiptare, po janë kërkesat të shqiptarëve. Nevoja elementare, kur kemi kërkuar rrugë, kanalizime, shkolla, spitale, kanale që të rjedhin ato ujrat, e kishim rastin me vërshimet. Natyrisht që ne vërshimet nuk mund t'i ndalim, janë fatkeqësi natyrore, mirë por mund t'i parandalojmë dëmet. Pikërisht për këto dëme, ne me ditë, me javë, i mbrojmë amandamentet dhe i lusim përfaqësuesit e qeverisë që të na i pranojnë amandamentet, u pranojnë kërkesat shqiptarëve që mos të vije puna të pësojnë, të humbim jetë, se edhe ashtu shqiptarët e mbytur politikisht, tani keni filluar edhe fizikisht. Ta pysim atë zavendës ministër të finansave, që diskriminon studentin e Universitetit Tetovës, nëntë fish më tepër e finanson studentin e Shtipit njëherë, studentin e Tetovës. Ta pyes se pse nuk finanson spitalin e Tetovës. A e dini çka ndodh? Ska ditë që vim, kur vim në punë këtu në parlament, mos të shohim një ambulancë apo dy apo tre që bartin pacientët prej spitalit Tetovës në Shkup. Po është spital klinik i Tetovës. Nuk guxon kjo të ndodh. Jo që ne skemi kuadër të mirë fill mjekve në spital, që s'din të kujdesen apo të japin shërbim mjekësor pacientve, por kjo është si pasoj e mungesës së kushteve elementare në atë spital. Mos flasim për aparatura moderne, për diagnostifikim, apo për analiza, apo reagense laboratorike që nevojiten për analiza të caktume, por nuk kanë krevate, jastëke, i organe, batanie. Pacienti, shqiptari, Tetovës dhe i rethinës është i detyruar që të merë në barnatore i lachet, të merë batanie dhe jastëkun për i shpje dhe të shkon në spital që të kurohet. Cilin minister BDI-s, cilit t'i parashtrojmë pyetje? Ministrit ekologjisë, i cili në ekstazën se është bë minister asë që nuk e shef të arsyshme të vinë në këtë salë. Si pasoj e krimit dhe korupcionit, vazhdon t'i helmoj qytetarët e Tetovës, shqiptarët, 100.000, 250.000 banorë për çdo ditë, fëmijë tanë thithin helm. Dhe ti, ministri i ekologjisë, ju të BDI-së, nuk e shifni as të arsyeshme që të merë një pjesë në këtë sa, së paku të merë një pjesë, se përgjigje s'mund të na jepni. Nuk mund të jepni përgjigje shqiptarëve për këto pyetje që i kanë, sepse nuk dini si. Që fatkeqësia të jetë më e madhe, pa turpësish, me paftyrësin më të madhe, deputetet e BDI-s dalin në foltore dhe ushesin shqiptarëve patriotizëm. Unë flasë shqip në parlament. Oh, bravo, e arritur shumë e madhe. Edhe unë e flasë shqip ku shkojnë në Bruxelles. Kam përkthyes, se mos do të thoni se e keni zyrtarizu gjuhën shqip edhe në Bruxelles? Ç'është kjo? Gjuha shqipe do t'jetë zyrtare në këtë shtetë, kur shteti do të fletë dhe do të shkruan shqip, të nderuar kolegë. Arogancë e paparë, prepotencë e paparë, bile, shkuan aq larkë
që edhe këtë institucion që votojnë ligje dhe projekte antishqiptare e quajtë tempull të demokracisë. Tempull? Për ju ky institucion është tempull i demokracisë, ku votoni kundër fëmijëve tuaj, kundër popullit tuaj. Faleminderit.